O vidhi. Ka për një vidhe Të këte. tha pidhi, ore, të tha pidhi, o Klajdi. O qipimin fuskarin, o, e qipimin dek, qipimin. Mos e shaj se jemi shok. O Klajdi Haruni, o po me ato sica, gjithë qyteti si pëlqen. Cicat, o, o, cicat, des jam unë cicat, cicat, des jam unë cica, o, des unë mes cicave, fuskarin. O, o Klajdi Haruni, o kashurel, bubi kashurel. Po pse, e pse, pse, e pse e, e krahason me një qendi këtë, është gjuna. Gjyna është e shkreti, është sëmuri shkreti. Qa ka djali, qa ka bubi? Po pse thua është budalla Klajdi, re? Qa ka bubi Klajdi? O, je vetë, o, të kari, qa shana, o, të kari mundi, o, të kari mundi, qio, je but budava vetë, o, o, qio, këto, je vetë budava, o. Qa ka çuni Klajdi? E ka zënë për thesi? O Klajdi, shaj një nga pulat se ka ca pula ky Flaurenti, ky budallaj. O, qi pulat, o, qi ka poshin, o, qi ka poshin, i fuskarin. Të shi ka poshin, Ka thotë. poshin, të qi pulat, i qi të tëra pulat, i lë me barë. Kena ato, të kanë një punën është një vjetë. O Melisa. Jo ka poshin e vlla. O sa me zëmër e tha, sa serios u bëj dhe. Ne i thamë, shajna pula i shavina ka poshi, ere. Oj, na dal për ajër. Ore, Jo na ka poshi, e budalla nga do t'i pula. lë pulat me ballë. Ore, Klajdi. Po, Ej, mirë Melisa si e dilan, mirë është. Ej, po jo, ai shavina ka poshi, o Arion, jo na pula të o. Ti si na ka poshi, ti. Dëgjo. Të shau dhe për O Klajdi jepi, thoj minjët, muret, ka katramidhat, binarët, shtyllën e korentit, gjitha, jepi. Mure, o, qimit e shpisë, o, qimit e mure të, qimujt e mure, e qimit e shpisë, qi muret mund kemi qimit, fuskari mit e mure, qi, Na, vlla, na, na, pusho një sekundë, Fuskari pusho, qimit e mure. pusho një sekundë, na, vlla. Mere ka poshin. Mere. Të pordhi live, ore, të pordhi, re Klajdi. O, qa tjef mua kjo, të kari mutit, o. Mere. Be pastërma. I kam bërë super kombinim, të nxjerr me kapakun. Ky i pjert këtij ai është budalla fare ai. Të pordhi, re budalla. E pe, jo pulat, jo ka Ka poshin. nga pulat, nga delet, nga lopt, jep, jo Klajdi. Qi dele të qi dele të qi vitë, qi dele të qi vitë, qi tëra vitë Vici, thot ai, shiko, budallaj. Qi vici, thot ai. Jo, vici në budallaj. Ore pulat e ka poshin gjitha. Qi vici, thot ai, e pe. Jo, vici nuk ka matrapike, vlla. Qa ka djali? Fut mokrën, jo, jo, nuk ja pranoj, më ka dërguar mokra 2-3, po s'ja pranoj se zgjedh me Flaurentin, Flaurentin e kemi shok. Ky vetëm kafsha qive, Lolita, sa ti bëj unë? Nuk shika njerëz, ky vetëm kafsha. Oli, faleminderit, la mos u harxholla çka. O, si të rast, plasja, ka vesh bluzën e së prapsi, ke vesh bluzën e së prapsi, o, manda, mandele, mandavatu. E ke vesh së prapsi, o, mandavatu, kthehena para. O, mirë është bluzja, është mirë, mirë është, xhan fare. Di njerë para pasqyrës, thoj, kush është më i bukur, unë apo bubi? O, kështu është, o. E ke vesh së Klajdi, prapsi. Klajdi, lëre këtë se ky është budallat shampo. Afroj çik veshin mos ta dëgjon këtë, të më thosh të vërtetën. A e ke qirë ndonjëherë dhin apo jo? O, s'kam qirje. Po dele. As dele. Po pulat. As pulat, qi ka poshi pulat. Ka Ti qa por. qirë? Qa ke qirë ti? O, qi, naj pif, o, qi goc. Pif, Ola i thot. Qina i pif, thot. Po, Po, mira. Qina i pif. O, dhe marrë. Po, Lykës, ja kërset, ja kërset Lykës për respekt. Lykës, ja kërset. Jo, ka shok byzlykun e përmet, do bën shok ta, o vlla, ça thua? Shua. Po, o, Lyku, Qi, o, qi pula, qi ka poshin. Po, ka poshin, çdo me ka poshin, Allah. O, qi ka poshin, fot, i qi motën në shkëpus penat, ja bëj copa copa, i qi motën, edhe pa mish fare, ja shkëllej motën, më gjithë, ja e gjithi fare qi. Edhe pa mish fare, thot, je qi ka është poshin. gango, është gango, është gango. Qika kafshë, e la, edhe bukur. Edhe pa mish, thot, i qi ka poshin, thot. E mirë thot, ha, që është i Florent, bëjt shau s'la gjë pa thon pula ka poshi dele. Derat, viçat, lloj lloj edhe i qiu modër, mi qiu të gjithë kafshën. S'po më vjen ai bukuroshi im i përmetit mua t'i sqarojnë se këta kanë bërë sherr, o vlla. E la pa pif. Sa të dalë, të marrë qia jo. Më ka komentuar njëri një 10 herë, ka emrin grupin e Meria, më ke bërë blok thot, nuk e njoh kush është. O vlla, kur gjana më kanë futën për asu, unë se ti falë kush është grupi Lemeria. Ali vetëm, vetëm na emri e kanë ngrenë bllokun, grupi Lemeria. Je tramur, e? O, hajtë bë përshëndetje. Që ka poshin stil dogu, i thot. Klajdi është shumë Florie. Po televizorin e shqie Klajdi apo jo? Rriere, O, televizori. ore ignorant, do vish live ti apo jo? Del ekrani te te i qarë ekrani i qirë. Jo. Futun live dhe hajde, është vllai im, Lykja, vllai im është. Hajde dhe sqaroni, hajde mos mi lër mua sherret, hajde. Na ena është i lirë. E ka marrë dënim nga grupi Saranzi, ka thënë ai një javë mos shash i tha Byzylykut. Atëre do të qëndisi ai edhe karikohet në diell i kështu si ata solarët. O Klajdi, ça mendimi ke për Flaurentin ti vlla? Ah, shumë mirë duke. Shumë mirë duke. Është çik legen apo jo? Është çik vështirë. Flaurent. Po pse, o po bosh. Gjej vrime futun, nuk kuptova. Edhe që legeni tjetër. Po i pritën nuk shan dot ai, po dëgjoni këtu tani. Hajde Byzylyku i përmetit. Vi shumë mos na nxjerr kallamin. Po Byzylyk. Tani, pse je zënë me Klajdin ti kur s'kam qenë unë? Erdhi pa brek thot, e. Jam zënë. Pse? E vi për këqyrë ky e vras. Po Prito, skopën. Pjesë e ka pa. Jo, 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 jo. Prit, qetësoni tani. Vi shkon, o. Prit, ore, wow. Wow. Vi Wow. shkon, vishe. Wow, prisni re. Pse u zurët? U zuru e futi sherin ky. Të Tire tjetë. legend, se i futen sherti legend. O, o Klajdi, jepi i shaj Flauretin nga pulat në delet, jepi. O ti Florent, o qi pulat o të kari mundi qa fute sherë mua me lyket, qi minte more, qi kurë minte more, shkëre o mund të pif, qa fute sherë mua ti, o shkëre sha kurë me gjithë pula. O të kari mundi. Kapes, Luke, Luke, kapes, kape, kape. Kape, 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 kape. Jo, jo, prisni, prisni. O Flauren, shko vëri çik syzet e zemra. Syze me kar, ha? Jo, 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 s'ta ofendoja shumë, vjen keq. Qa je, zi, qa Po je. jo, re idiot, kam ofenduar në njëra shumë. Ik bëri syzet ajo që të dukesh si menaxheri këtyre. U, mirë, si kar me syze, thoj, ha? Ja, re, po ta kam ofenduar në njëra ashtu unë dy. Op, bukuroshi. Tani, ti Flauren do rrish serioz, këta dy, te do e vënë këtu emrin këta, pronari, menaxheri dhe punëtorët. Krini gati çuna, po mos kapni zërin tim. Fshiheni. Valla, zërin tim fshiheni dhe ça thot qyë. Ja, ja. Hajde re Byzylyku. Hajde, Tani Lyke. do flajdi. Do bëni Vjeni, vjeni, Lyke. do bëni të dy tani si pitbull, kush është më i forti? Po fitoi Lykja i pari, do i thuash ti më fal. Po fitove ti, do thot ai fal i pari. Në rregull. Lykja po i grandez, po. Prit, prit. Gati, kur t'ja bëj unë. Juve, um, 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 do të shkojmë. Prit, au, au, ku palë të qifsha kurvën, prit se na ngrën na kam. Prit, ara. Prit, ara. Na ngrën nga kam, shku të qifsha kurvën. Tani, kush, kush humbet nga juve, do rri si mut, edhe kush fiton, do bëhet si gango. Ai që humbet do i thot më fal. Po humbeti Byzylyku Përmeti do i thuash më fal këtij me Zhgoranit. Po humbi ky me Zhgoranit do i thuash ti më fal atij. Në rregull. Tani, merrni frymë thellë, qetësohuni, afrohuni pak te ekranit, dy hapa para, një mbrapa, afro shpatullat, mos u largoni nga ekrani. Kape! Stop! Hey, stop! Stop, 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 stop. Po, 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 u tërbua. Stop, stop, stop. Ndalo, ndalo, re, prit. Prit, ka fituar më shumë Byzylyku i Meshgoranit. Ti Byzylyku Përmetit, kërkoj falje që e shave. Falje o Byzylyku me Shgoranit. Bravo, ti Meshgoranit, kërkoj falje. O, falë Byzylyku Përmetit. Përqafoni çik këtu në kamerë të dy. Falje. Mua, mua, Nuk Boll, boll, na bët gjithë jashtë. Boll, prisni, tani. Prisni re, gati. Tani do e bëni një për të qeshur për publiku, nuk do ziheni me vërtet, po njëri do bëj si qen pitbull, njëri si qen zharri. Merrni frym, qetësohuni, gati, 1 2 1. Kape! Ej, Përmeti, do i vdekur. O, që si gomar me naftë, ore. O, më që si gomar me naftë, ore, budallaj lik, ore. Mua vjen në qeshur. Fut, Po jo, ti qesh e humbe, 1-0 për këtë me Zhgoranit. E humbe një avion. Ej, prit, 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 prit. Do ta bëjmë me votime. Kush do votojmë shumë do marr një avion. Do votojnë njerëz. Hoxha i futu live hajde zemra. Kur të fishkollej unë, kush do lefi më bukur, më fort, do marri një avion. Edhe do votojnë publiku këtu dhe unë do lexoj emrat kush voton. Qetësohuni, merrni frym, kush qesh humbet. Gati, 3, 2, 1. Kape! Stop, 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 stop. Hey, ndaloni, stop. Ku palu të qifsha kurvë, pushoni. Pushoni, re. Ndaloni, re, qyr, ty të qifsha budallan, pushoni. Kur të fishkëllej unë, ndaloni, re, ose në hangër në kemë, re, 13 lagje. Ej, tante e dreqit, qetësoni, qetësoni, re. Budallej. Shifni pak kur të futet hoxha në live më komenton tani. Komentoni kush fitoi, me Zhgorani apo Përmetit, kush fitoi nga të dy, komentoni. Me Zhgorani, thot njëri, me Zhgorani, Përmetit, i Përmetit, o Byzylyk Përmetit të dua, thot njëri, dua me Zhgoranit. 3 me 3, 3 me 1, 3 me 4, 4 3, 4 4, 5 me 5, të 2, të 2, të 2 njësoj, të 2 njësoj, të 2 njësoj. Me Zhgorani, me Zhgorani, Përmeti, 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 me Zhgorani, Përmeti, me Zhgorani, me Zhgorani, me Zhgorani, Përmeti, Përmeti, me Zhgorani, të 2, të 2, të 2, të 2, të 2, të 2. Keni fituar të dy nga një avion. Jeni të gëzuar, tani merrni frym, qetësohuni me qetësi. Të dy byzylykët e kanë bërë njësoj, thot, asnjëri më shumë, asnjëri më pak, në rregull, e kuptuam, e morëm vesh. Kush tani? Do e bëjmë, do e fituat të dy në një avion. Të dy thon këta të gjithë, të dy thon, të dy bravo, bravo, të dy thon, njësoj. Ore Klajdi, ti do marrësh një avion, ky një një avion, në rregull. Pa një avion gjysmë gjysmë. Po, tani. Një po ky, një ko Para unë. që janë këta qëndë. Ë, doni t'ua mbajnë një çift të këtyre qenve, se janë rracë e fort. Po ky me syze ça fitoi? Bishtin e avionit, ça fitoi ky lumadhi, asgjë. Çiftin e mbaj unë, po atë. Ore, shifni çik është fut hoxha live apo jo, ore? Është fut. Ej, o, o Flauren, dil një minut kam vlla. Nika, vlla. Të kam vlla, çao. Tani,